Ambasadori Amerikane ju i pare që ti sot letrat kredenciale presidentit Shqiptare Lirmeta, me të cilin si shkjëftojë ambasada, u bisedua në bimi që si në gjatë midi së të bashkuare dhe Shqipris, si dhe u përsërit angazhimi vërbashkët për të vijuar përparimin e saj duke më bështetur në forcën e mardërnës me s'dy vëndeve. Pakor më pas, ambasadori e re Amerikane ju dretua Shqiptarve me një mesaj, ku vuri theksin pikërisht, të marrëdhënit të veçanta me shteteve të bashkuara dhe Shqipërisë. Pak mi që kanë përqafuar Amerikën më mengrosi, pak aleat kanë qënë më besnik dhe pak partner kanë nga dishmarin dhe vullnetin për të bërë më shumë me shtetet të bashkuara se sa Shqipëria. Ambasadori Amerikane i më shojë për kushtimit të shteteve të bashkuara për të ndimuar Shqipërinë. Sot ne e qëndrëm e ju, jo vetëm në mbështetje të rdiris dhe sovranitetit, por dhe në mbështetje të së ardhënës e Shqipëris. E dim se ka punë të vështira për para, por dim se edhe puna me vështirë bëhet me letë, kur ke migjë dhe aleat për krateje. Shtetet e bashkuara janë të përkushtuar të ndimojnë Shqipërin të bëhet një aleat edhe me fort dhe me aftë. Shtetet e bashkuara janë të përkushtuar të ndimojnë Shqipërin të forcojnë kandidaturën e saj për në bashkimin e Europianë. Ne do të vazhdojmë të mbështesim aspiratën e palekundur të popullu qiptar për liri, drejtësi dhe një sistem ku se duhet të respektoj të njëta të Ambasadori Amerikane e vuri theksin gjithashtu të reforma në drejtësi dhe lufta ndaj krimit të organizuar dhe korrupsionit. Presme e kënajsi Pres të punoj më udhesi shqiptarën dërsa ta ndërmajnë hapa të vështirë por absolutisht të nevojshëm për të zbatuar reformën në dresi, reform, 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 për të ndjekur penalisht krimin e organizuar dhe për të lërguar korupcionin nga sistemi shqiptarën. Ambasadori Akim kujtoi mbështetjen që Shtetet e Bashkuara dhanë për Shqipërinë që në fillim shekullin e kaluar kur presidenti Wilson nuk lejoi fuqi të mëdha të ndanin Shqipërinë në konferencën e paqes në Paris. Zonja Akim nënvizoi se as komunizmi nuk mundi të ndante të dy popujt. We stayed connected and we spoke to each other. Ne qëndruam të lidhur dhe e folëm me njëri tjetrin përmes zërit të Amerikës, i cili jo vetëm transmetonte lajme, por edhe shkëndija shpresë. Këto shkëndia të shpresës ndezën shpejt të gjithë Shqipërinë dhe ne qëndruam me ju në vitin 1991, 1991 ndërsa u çliruat nga vargojtë e diktaturës së komunizmit. Për të forcuar dhe mëtej, tej mesazhin e mbështetjes ndaj Shqipërisë, ambasadoreja zgjolli të mbyllte fjalën e saj duke folur në shqip. Ne jemi ende me ju krah kra. për krah. Për zonën e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.